Mirëdita dhe përshëndetje të gjithëve miq. Uroj të jeni mirë. Shpresoj që të keni nisur të gjithë një javë të mbarë në emër të Partia Shqiptare ADU, ndalem në këtë deklaratë për shtyp në përpjekje për të komentuar konferencën për shtyp që sapo e përfundoi Kryeministri i Shqipërisë dhe Ministria e Shëndetësisë nga stadiumi Air Albania, ku u fol lidhur me nisjen e fushatës së vaksinimit të popullsisë, lidhur me hapat që do të ndërmarrë qeveria dhe çeta e Alibabës për të vaksinuar shtresat në nevojë. Në emër të Partisë Shqiptare ADU e ndjeva të nevojshme që të dal dhe të komentoj këtë deklaratë, këtë konferencë skandaloze për shtyp të kryegjonishtarit të Shqipërisë, i cili me një cinizëm të pashoq, me një arrogancë të pashoq, me një arrogancë të pashëmbullt, me një tallje rrugaçërore në sjellje me gazetarët dhe me popullin e tij, u përpoq të tregoj se ai ka supremaci, ka superioritet, ka kontrollon gjithçka, kontrollon jetët e njerëzve, edhe sikur të kishin nisur fushatën e vaksinimit të kafshëve, jo të njerëzve, do të duhej të ishte pak më i sjellshëm dhe do të duhej të ishte pak më serioz. Por ai ka vendosur, ashtu siç ka bërë në këto 8 vite, ta qeverisë këtë popull me arrogancë, me poshtërsi, me tallje, sepse ai beson fuqinisht që nuk ka fuqi ta ndalë. Edhe sikur të kishte marrë iniciativën për të vaksinuar një 2000 kokë dele, apo 5000 kokë klop, ose 50000 gomer, apo 30000 mushka, do të duhej që Kryeministri i Shqipërisë të ishte më serioz, më i kujdesshëm dhe më pak tallës e cinik për këtë popull të tradhtuar. Për të hyrë në temë direkt, për të mos u zgjatur, do të ndalesha tek disa prej pikave dhe disa momenteve kyçe në të cilat Kryeministri i Shqipërisë u përpoq të tallë tufën që e qeverisë prej 8 vitesh, por në pamundësi për ta bërë këtë me të gjithë, Partia Shqiptare ADU, ashtu siç ju ka premtuar vazhdimisht, do të jetë në krahun tuaj, në krahun e shqiptarëve dhe në krahun e të gjithë shqiptarëve të ndershëm në çdo cep të Shqipërisë që nuk kanë mbrojtje dhe nuk kanë kush të flasë për ta, dhe ne do të mbrojmë çdo të moshuar, sa do i moshuar qoftë, sa do i tradhtuar qoftë, sa do i braktisur të jetë në shtëpit apo në ato që quhen azile, dhe çdo kategori njerëzish, thjesht duke u treguar shqiptarëve turbulencat e kësaj konference për shtyp të Kryeministrit Shqiptar Edi Rama. Bashkë me Ministren e Shëndetësisë, bashkë me Ministren e Shëndetësisë, sa po përfunduan një konferencë për shtyp me zë të pushtuar nga turbulencat, me mimika të pushtuar nga tallja dhe gënjeshtrat, dhe nga disa fjali të pakuptimta, të cilat nuk jepnin asnjë përgjigje për gazetarët që po pyesin.
Ai sa po njoftoi se do të nisë sot në orën 15 fushata e vaksinimit, fillimisht për mjekët, infermierët dhe për ata që gjenden në vijën e parë të luftës kundër Covidit. Dhe më pas do të fillojnë, do ta bëjnë këtë me pjesën tjetër të popullatës gradualisht. Fillimisht kryeministri nuk i përgjigjet pyetjes së gazetarëve se pse ai nuk e tregon burimin e vaksinave që do të nisi që do të nisë procesin e vaksinimit sot. Burimi i vaksinave që nis procesi i vaksinimit sot, thot kryeministri, është konfidencial. Kompania që ka prodhuar vaksinat që do të fillojnë të vaksinojnë popullatën sot në Shqipëri janë konfidenciale. Ç'është kjo vaksin konfidenciale që nuk e dim kush e dërgon? Ç'është kjo vaksin konfidenciale të cilën nuk e dim se kush e transporton dhe në ç'ka kushte është transportuar dhe depozituar dhe magazinuar? Nuk e tregojmë vendin që na pas ka dhuruar këtë paket vaksinash, sepse ata e kanë lënë me muhabet me ne, që ne të mos i tregojmë askujt që kush ne i ka dhënë vaksinat. A keni parë një mashtrus më të madh se ky? A ka racio njerëzore? A ka logjik njerëzore normale të thot që ne na i ka dhënë vaksinat njoni, po ne nuk e tregojmë dot se kush na i ka dhënë, se ashtu është një muhabet, se i ngel hatri çunave të tjerë, po e morën vesh se kush ne na i ka dhënë vaksinat. Kjo është një mungesë transparence skandaloze e cila e kompromenton që në nisje tërsin e procesit të vaksinimit. Pika e dytë ku krye mashtruesi i Shqipëris qedon është përpjekja e ti banale dhe ordinere për të vënë në loj ata që i druhen frikës dhe sigurisë së kësaj vaksine. Dhe duke i vënë në loj, duke i tallë të gjithë ata që kanë rezerva ndaj sigurisë së kësaj vaksine, duke thënë, duke na paraqitur ne si sharlatan që flasim për mikroçipa dhe për teori konspiracioni, ai përpiqet në mënyrën më ordinere të mundshme të vënë në loj inteligjencën e popullit shqiptar, por dhe inteligjencën e të gjithë atyre të cilët e kundërshtojnë atë. Ne personalisht nuk kam folur kur as për mikroçipa, as për nanoteknologji, as për çmendurit e ti, por ai na sulmon me këtë mënyrë, në mënyrë që ne të bëhemi të pabesueshëm për popullin, duke thënë për ne që ne jemi mashtrues, lexues filxhanësh, konspiracionist, që flasim për mikroçipin e Bill Gatesit, apo të ati tjetrit të organizatës botërore të shëndetësisë, apo për teoritë e tjera, ai përpiqet në mënyrë ordinere të hedh balt mbi proceset më themelore dhe më elementare të logjikës njerëzore. Personalisht kam folur për rezerva dhe ne si formacion politik kemi folur për rezerva ndaj sigurisë së vaksinimit për arsyen e thjeshtë
se kemi bërë studime dhe hulumtime të cilat na tregojnë dhe si që tregon dhe sajti zyrtar i qeverisë britanike ku thuhet se një vaksin duhet minimalisht 10 deri në 15 vite që të provohet, të provohet, të certifikohet dhe të marë full approval, aprovim të plot nga FDA, nga Food and Drugs Agency, Agjencia e Sigurisë së Ushqimeve dhe të Bardhave. Përpjekjet e sharlatanit për të na barazuar kontestimet tona me kontestimet e sharlatanëve të tij që i sponsorizon ai vet për të degraduar dhe për të ulur nivelin e diskutimit të korona flamës në teori idiote, janë përpjekje të dështuar. Sepse ne kur nuk kemi folur për çmendurira, por kemi folur për faza të nevojshme të certifikimit dhe të sigurisë së vaksinës përpara se ajo të injektohet tek muskujt e popullatës, ashtu siç po flasim agjencitë më serioze ndërkombëtare sot. Nuk tregon nga vijnë vaksinat. Nuk tregon kush i ka dhuruar vaksinat. Nuk tregon çmimin e vaksinës. Nuk tregon ku po ruhen në këtë moment vaksinat. Nuk tregon se përse është e ndaluar të na tregohet se kush është bamirësi që do të na japë ne këtë parti vaksinash, këtë pjesë vaksinash në këtë moment. Dhe për të vijuar edhe më tej, natyrën e tij tallse dhe denigruese, fillimisht për gazetarët që i kishte përballë, dhe më pas për pjesën tjetër të popullit që ndiqte nga televizioni, hyri direkt në rol bashkë me gardën e mashtruesve që ka rreth tij për të kaluar në shëndetësin nacionale apo në nacionalizmin shëndetësor, duke thënë se zemra e tij e madhe, zemra e madhe e bandës që na qeveris, është aq e madhe sa që ka menduar që një pjesë të këtyre vaksinave do ja japim vëllezërve tanë në Kosovë. Vëllezërit tanë në Kosovë do të marrin një pjesë të këtyre vaksinave, të cilat ne e kemi të ndaluar t'ua tregojmë se kush na i ka dhënë dhe kush i ka dhuruar, se marrin vesh çunat e lagjes dhe bëhen keq. Nacionalizëm shëndetësor, dhe çfarë tha, vijon talljen e tij me një përkujdesje mjeshtrore prej artistit dështak, prej piktorit dështak, një piktor i cili anatemon diplomat e kundërshtarve të tij, ndërkohë që ai ditë bëj vetëm zhgaravina me bojna. Kundërshtarët e tij kanë 20-30 vite që lexojnë dhe studiojnë gjeopolitikë. Ky mashtrues ordiner përpiqet të vazhdoj të hedhë një hap tjetër duke na treguar se ai nuk ka për të ndihmuar Serbin. Shikoni çfarë tabje, shikoni çfarë cinizmi. Edhe 5 vjeç tjen ata që i ka përball, nuk do tallen në këtë mënyrë. Rruga qërore. Do të ngelin ca vaksina për Kosovën, po Serbis nuk e ndihmojmë dot, na falni, që ne
të mendojmë se ky është maja e patriotizmit, maja e nacionalizmit dhe gjithçka keni dëgjuar ju. Për vëllazërin Rama Vučić është vetëm një farsë, sepse ky nuk do t'i jap atyre vaksina nga ata që na kanë dhuruar ne, nga vaksinat që na kanë dhuruar ne, por që i pas kanë thënë këti, mos i trego kujt se kusht i ka dhënë vaksinat, sepse i ngelet hatri çunave të laqes. Çdo ganimi i vaksinave është bërë sot në mëngjes, nuk e dim kanë ardhur me mushka, me gomar, apo me kalë, thot vetë kryeministri. Gjithçka është konfidenciale. Burimi i vaksinës konfidencial, çmimi konfidencial, transporti konfidencial, mënyra e dhurimit konfidencial. Pjesa e dytë e talljes lidhur me shtresat që do të vaksinohen dhe me amanetet që do të lërë ky nga frika se mund të vdes sapo ta marr vaksinën, është pjesë e talljes së përgjithshme dhe të gjithë skenarit tallës që përfshiu dhe mbuloi konferencën për shtyp të turpit dhe të talljes në popull. Fakti që vaksina nuk është e detyrueshme, bëni kujdes për të moshuarit tuaj të mëdhej, bëni kujdes për nënat dhe babalarët, sepse ato janë gjëja më e shtrenjtë që ne kemi. Dhe kurrësi nuk duhet ta mbyllim njërin sy për të lëshuar dhe për të sakrifikuar jetë njerëzish me vaksina të panjohura ende dhe të paqertifikuara ende me atë që ka ndodhur historikisht me të gjitha vaksinat në planet që quhet full approval, aprovimi i plot për sigurinë e vaksinës. I bëjmë ftesë të gjithë shqiptarëve të ndershëm, të cilët nuk e besojnë këtë sharlatan, të presin dhe të bëjnë edhe pakës durim, deri sa të qartësohen situatat globale, të qartësohet procesi i vaksinimit në vendet e tjera, të procedohet të sigurohemi për efektet e mundshme anësore të kësaj vaksine, dhe më pas duke parë dhe duke bërë. Personalisht nuk marë përsipër të ftoj njerëzit as të certifikojnë, as të marrin, as të mos marrin. Partia Shqiptare ADHD-u vëren se tek turbulencat e fjalëve të kryeministrit dhe të suflerës së tij të shëndetësisë ka mjaftueshëm konfuzion, mashtrim, gënjeshtra, hile, tradhti, mjegull, maskarad, talje, cinizëm, ndyrësi, negativitet, poshtërsi, ligësi dhe ata janë maja e ligësisë në këtë vend. Ai ka tufën e tij në këtë vend, e cila punon për të dhe për establishmentin. Dhe tufa është ushtri e cila mbron tezat e tij nëpër internet. Tufa e tij barbare
sulmon dhe pështyn këdo që guxon të mashtroj, të përgënjeshtroj, të hedh poshtë apo të kontestoj tezat e krye diktatorit të Shqipërisë. Për sa kohë vaksina është pa detyrim, ftesa ime miqësore nga thellësia e zemrës është pyetni instiktet tuaj, pyetni inteligjencën tuaj, pyetni zemrat tuaja. Detyra ime nuk është të certifikoj vaksina, sepse kam të pamundur këtë. Detyra ime nuk është të jap aprovimin për sigurinë e një vaksine apo jo. Detyra ime dhe e jona si politik dhe politikan është të analizojmë gënjeshtrat e regjimit dhe jo të certifikojmë vaksina. Ne ju tregojmë se si ata po ju mashtrojnë dhe jeni ju ata të cilët vendosni ose do t'i merrni apo nuk do t'i merrni. Kjo është çështje që i përket secilit. Unë nuk marr për sipër, as t'i them askujt, dhe kjo ndodh për një arsye të thjeshtë, sepse ata kanë një mega makineri media, portalesh, shtypi, televizionesh, që i kanë të gjitha mundësit të na shejtanizojnë, të na paraqesin si djaj dhe të na paraqesin si njerëz konspiracionist, ndërkohë ne jemi të pafuqishëm për të përballur me këtë makineri, me këtë mega makineri e cila i shërben atij dhe establishmentit, sepse këta janë konet e vogla që ushqehen prej gjive të infektuar të regjimit, ushqehen me para, ushqehen me koncesione, ushqehen me tendera dhe janë të detyruar që t'i binden atij. Përfundimisht, mendimi im personal, të cilin e ndaj miqësisht, të presim edhe pak, të presim edhe pak, si do të shkojë situatat globale, si do të shkojë situata në përbot, që të kuptojmë deri sa të shfaqet një panoram e qartë, transparente, nga grupe të besuara, të certifikuara, njerëzish, mjekësh të besueshëm nga i gjithë planeti, të dëgjojmë ekspertizën e tyre, argumentin e tyre transparent, dhe më pas të vendosim për hapat e mëtejshëm lidhur me nevojën e vaksinimit apo jo. Ata që kanë dëshirë, le ta bëjnë këtë. Ne nuk flasim as për mikroçipa, as për mikroçipin e ka ai në tru, sepse po të mos kishte mikroçip në tru, kryeministri nuk do të dilte sot të fliste ato broçkulla që i foli aty. Por kjo është situata. Fillon të ndërhyen sot, nuk dëgjohesh më. Përfundimisht, ju falenderoj të gjithëve. Kjo ishte konferenca për shtyp e kryeministrit dhe e ministres së shëndetësisë. Ju falenderoj nga zemra, ju uroj shëndet të plot. Ju dhe të moshuarve tuaj, lutemi, urojmë dhe shpresojmë që bota të gjej paq, që njerëzimi të gjej paq dhe të shpëtojmë një herë mirë
prej propagandës që ka rënë duart më të rrezikshme. Dhe ata njerëz të cilët e kanë shpopulluar Shqipërinë prej 8 viteve nuk kanë pikën e kredibilitetit të na flasin për çështje të rëndësishme. Aq më tepër për çështje që varen dhe lidhen në mënyrë të drejtë për drejtë me jetën tonë. Kryeministri shkoi të lër amanetet, shkoi të tregoi se do ta bëj i pari vaksinën për të na treguar. Ti nuk na ke treguar, zotri, asgjë. Dhe çfarë gjilpore mund të bësh ti, ne nuk e dim. Ti mund marrësh gjilpor që ka lidhje me ato problemet e tjera tua. Ne nuk dim çfarë gjilpore është të bësh ti. Kështu që na i kurse këto cinizmet, cinizmat, këto talljet, sepse ne të kushtuam gjysmë ore të jetës tonë duke të dëgjuar, sepse je i pari i vendit, ashtu siç je, me të gjithë atë idiocin që përfaqëson, je i pari i vendit, të dhuruam gjysmë ore, një orë të jetës tonë duke të dëgjuar, dhe nuk e meritonim atë tallje që na bëre, duke na treguar prrava të cilat ne nuk i meritojmë. Dhe në fund fare na the që po shkot lesh amanetet, duke na treguar se ti mund të të ndodhë ndonjë gjë, ne nuk e dim se çfarë gjilpore është merr ti. Ti mund të marrësh gjilpora tuaja që i merr natyrshëm çdo ditë. Kjo mund të jetë çështje e lidhur me ty. Fakti që ti do ta marrësh gjilporën, kjo nuk tregon që ajo është e sigurt, sepse me gjithë dëshirën e madhe që të dëgjuam, me gjithë kujdesin dhe vëmendjen e lartë që dëgjuam në konferencën tënde tallëse për shtyp, bashkë me suflerën e shëndetësisë, na tregove se jeni të vendosur të talleni me ne, jeni të vendosur të talleni me jetën tona, jeni të vendosur për të mos bërë transparencë, atë transparencë e cila do të na bënte ne partner të shtetit tonë dhe palë në mobilizimin e njerëzve për të shpëtuar jetë njerëzish dhe jetë shqiptarësh. Kështu, ne urojmë që bashkarisht me instiktet tona të përpiqemi të gjejmë dhe të marrim vendimin më të rëndësishëm që na duhet për të ardhmen tonë, sepse fatkeqësisht jemi pa shtet, pa kryeministër, pa ministri shëndetësie, dhe pa asnjë lloj minim, pa asnjë minimum niveli transparencës së nevojitur në këto raste delikate. Në këto raste shumë të rëndësishme të lidhura me të ardhmen e njerëzimit, me shëndetin e njerëzve. Bota nuk do të jetë vetëm. Njerëz të mirë nga i gjithë planeti do të studiojnë, do të hulumtojnë dhe do të japin rezultatet e tyre lidhur me mënyrën se si duhet ta trajtojmë vaksinën. Shpresojmë, urojmë që na sjellin një skemë transparente, bindëse të qartë, brenda të gjitha normave dhe procedurave ligjore dhe mjekësore të certifikimit të vërtetësisë dhe të sigurisë së një vaksine, dhe më pas do të bëhemi bashkë me ju alat që të mbrojmë jetët e njerëzve, sepse jetët e njerëzve janë të shenjta, por ne nuk do të lejojmë talljen me jetën e askujt, qofshin ato shtresat mbi 75 vjeç, qofshin dhe ata të cilët jetojnë në Brazile, apo qofshin edhe shtresat të tjera të cilat janë trajtuar si shtresa prioritare për të vaksinuar. Secili le të pyes mendjen, le të pyes zemrën dhe instiktin e tij. Ju falenderoj. Ju uroj një javë të mbarë të gjithëve dhe shpresoj që Zoti të sjellë më të mirën për ne, për ju dhe për mbarë njerëzimin. Ju faleminderit.